Përshëndetje të dashur nxënës. Sot do bëjmë një përmbledhje me disa nga autorët e letërsisë shqipe të gjysmës së dytë të shekullit 20. Në mënyrë të përmbledhur ne po japim edhe përfaqësuesit të kësaj periudhe. Pra, përfaqësuesit të kësaj periudhe janë Azem Shkreli, Andri Dragolli, Ali Bodrimja, Petro Marko, Martin Camaj, Kasem Tërbeshina, Jakov Zoca, Ismail Kadare, Fatos Arapi dhe Anton Pashku. Po nisim me Dritoro Agollin. Dritoro Agolli lindi në vitin 1931 dhe vdiq në vitin 2017 në Mengulas dhe Vollit. Mësimet e parë mori në Vendlindje, gjimnazin Gjirokastër, studimet e larta i mbaroi për letërsinë në Shën Petersburg. Ka punuar si gazetar në të përditshme Zëri i Popullit, ka qenë kryetar i lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë dhe antar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Krimtaria e tij është mjaft e pasur në gjinie dhe lloje të ndryshme: poezi, poema, tregime, novela, romane, dram. Po përmendim disa më kryesore prej tyre: poezi, Në rrugë dola, Hapat e mia në asfalt e tjerë. Tregime dhe novela, Zhurmat e erave të dikurshme, Njeriu i mirë, romane, Komisar Memo, Shkëlqimi dhe rënja e shokut Zylo e tjerë. Drama, Mosha e bardhë. Dritoro Agolli është një nga zërat më të veçantë të presë e viteve 60. Me poezinë e tij u bë poeti tokës i dashurisë, ndërsa me prozë shkrimtari i filozofisë dhe i dhimbjes njerëzore. Veprat më të rëndësishme të tij janë përkthyer në gjuhë të ndryshme. Që nga koha kur botoi vëllimin e parë në vitin 1958, Agolli nuk ka rreshtur së shkruari dhe së botuari. Është fitues i disa çmimeve dhe i vlerësimeve të tjera. Rrisit që solli Agolli në prozë dhe në poezi. Në prozë, personazhet e tij janë të tillë që të gdhenden përgjithmonë në kujtesën të çuditshëm dhe të zakonshëm, tragjik dhe komik, të thjesht dhe madhështor. Rrëfimi, personazhet, frazologjia e pasur dhe filozofia e sore bëjnë veprën letrare të Agollit shumë të dashur dhe ndër më të lexuarit. Poezia e Agollit është ndërtuar mbi disa motive të përhershme: toka, jeta, pavdekësia, puna, dashuria, natyra, poezia, poeti, udha, udhëtari. Ai e thjeshtëzon gjuhën për të kthyer fjalën poetike ka burimin, lashtësia, natyra e saj e pasër dhe e paprekur. Nuk duhet harrojmë që këto autori përkasin periudhën e realizmit socialist dhe do të shohim që kanë jetuar dy periudhat, edhe periudhën e realizmit socialist edhe pas viteve 90, dhe do të shohim edhe ndryshimet që kanë mes krimtarisë së tyre në kohë të ndryshme. Po kalojmë tek Camaj. Martin Camaj e lindi në Dukagjin në vitin 1925. Studimet e para dhe të mesme i kreu në Shkodër në përkujdesin e urdhrit jezuit. Në vitin 1928 largohet nga Shqipëria dhe fillimisht vendoset në Jugosllavi. Pasi kryen studimet e larta në Beograd, shkon në Universitetin e Romës ku dhe mbron tezën e doktoraturës. Në vitin 1961 vendoset në Universitetin e Muniut të Gjermanisë si profesor i letërsisë dhe gjuhës shqipe. Veprat e para në poezi, Një fyll ndërmale 1953 dhe Kanga e Vrrinit 1954 u botuan në Kosovë. Më pas botohet një varg veprash e tjera në Itali dhe sidomos në Gjermani si Legjenda, Dranja, Ra dhe Karpa. Shkruan në gegrishtën me poezinë e tij moderne vetjake krejt të huaj për poetikën kolektive të realizmit socialist. Poezia e Camajt erdhi në Shqipëri si liri për të ngrimësuar në thërmiza elementare për shtypjesh, ndjesish, imazhesh, frymësh etj. Poezia e Camajt, evolimi i mendimit poetik. Do të shohim që krimtaria e tij kalon në tri faza, tri periudha të zhvillimit të saj. Në fazën e parë, shfaqet i ndjeshëm ndaj motiveve të vendlindjes e të fëmijërisë. Mali e Verrini përbën boshin e botës së tij poetike, ditë mbështetjen e mjetet shpresës tradicionale folklorike, në figuracion, në strukturë, në varg, në rim, në metrik, bën universal elementet thellësisht shpirtërore. Ndërton kuptime të reja, vepra përfaqësuese, Një fyll ndërmale, Kanga e Vrrinit, Legjenda lirik me dy moteve. Faza e dytë. Pasurimi i elementeve shprese me strukturë më të komplikuar gjuhësore, duke mos i u larguar kursësi motivive vendese. Ky ligjërim realizohet përmes një figuracioni të ngjeshur dhe gjuhës teje të latuar. Ndikohen nga hermetistët italian, poeti Ungareti, që ishte dhe profesor i tij dhe për profesor si një rrimë vetë dhe me të tjerë, Dranja. Faza e tretë,
Motivi i vendas bëhet i padukshëm, kthehet në thelb poetik. Poezia bëhet më formale, sjell mesazhe universale, krijon strukturë tekstore poetike që mbartin tekstet e fuqishme, duke orientuar lexuesin drejt një mendimi të rëndësishëm që nuk nxirret në rend të parë. Në teksti është përcaktuar si aspekti kuptimor, pra është vendimtar për komunikimin poetik të poezive të kësaj faze, vepra përfaqësuese, palimpsest. Ciklet Nema e Buellit ndikohet nga poezia Më mirë botërore, duke arritur një përplotësim të vizionit të tij krijues. Po kalojmë tek poeti tjetër, Azem Shkreli. Lindi më 1988 në Rrugëve të Pesë. U diplomua në Fakultetin Filozofik, Degën Gjuhë Shqipe dhe Letërsie. Për shumë vjetë e ka qenë kryetar i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës, drejtor i Teatrit Krajinor në Prishtinë dhe themeluesi e drejtor i Kosova Film. Poezi. Pra, edhe Shkreli i levroi të tria gjenit letrare, poezi, prozën dhe dramën. Poezi, Bulzat, Engjujt e Rrugëve, E di një fjalë prej guri, e tjerë. Prozë, Karvani i Bardhë, Sytë e Evës, Muni i përfund Shqipes, Shtat nga ata. Dramë, Fosilet, Varri i Qyqes. Poezitet janë përkthyer në shumë gjuhë të huaja. Po japin në mënyrë të përmbledhur brezit të cilët i përket Azem Shkreli dhe me ato shkrimtarët të cilët ai pati ndikim, pati edhe lidhje. Individualizohet në qarkun e shkrimtarëve të brezit të viteve 60 që po dilte nga entuziazmi i përparimit për të nisur letërsinë e autenticitetit dhe në një fazë më të mëvonshme, atë të modernitetit të letërsisë shqipe në Kosovë. Përfaqësues ishin Anton Pashku, Podrimi e tjerë. Do të ketë një raport letrar dhe me brezin e viteve të 70 që zjeruan rrethin tematik e njëkohësisht sollin prurje të larmishme në drejtimet stilistike të kësaj letërsie. Azem Shkreli ka qenë i lidhur me trashëgiminë letrare të Camajt, e nëpërmjet tij dhe me shkrimtar veriorë të mëparshëm, të cilët me qendër kulturore tradicionale në Shkodër. Proza, disa nga veçoritë e prozës së Shkrelit. Vepra e njohur e Azem Shkrelit është romani Karvani i Bardhë. Kjo vepër shfaq jetën autentike të Rrugëves në tetë të durimit e të mbjetesës, të ekzistencës si natyrë e si kulturë shqiptare. Temën e këtij romani do ta rimarr dhe strukturoj disa vite më vonë në dramën Fosilet, ku do të përforcoj këtë akt dramatik në formën e spastrimit të pasionit dhe nëpërmjet gjuhës autentike të personazhit. Romani Karvani i Bardhë i Azem Shkreli solli një vizion tjetër për luftën që i kishte përjetuar si fëmijë. Me tematikën dhe kompozicionin e tij, Shkreli shmangu klishet e rrëfimit të drejtëheshëm duke pasuruar prozën romanore dhe me tiparet e romanit psikologjik. Në librin e prozave Sytë e Evës, Azem Shkreli shkroi tregime novele, ndër të cilat dallohet një shumësi tematike, ku spika tema e dashurisë së pakurzuar të tregimit Sytë e Evës, si temë sociale a mbijetesës, të realizuar fuqishën të tregimi Buka. Pasi të hidhë një sy edhe një herë në tekstet, për këto autor, për çdo që paqartësi mund të drejtoni të pyetje. Punë të mbarë.